Ky është problemi madh, pasaj partijës kanë zhbënë, sepse është një popull që nuk dëgjon programe, një popull që nuk lezon programe, një popull që i thot ai, me ebni timonin, kur zdi makinën dhe japin timonin, këta e ka dhënë timonin. Ti është sigurt, pjesa me madhe e tyre janë votues partijës socialiste, pa program, pa ide, dhe mos merë me këtë punë. E tha dhe ai, tani është kujtu, ai thot, na thot ne që kryeministri i Shqipërisë është kryeministri i gjithë shqiptarëve. Jo, vëlla. Po të them ty edhe një herë, mos e thuaj këtë për mua. Ai është kryeministri im, harroje. Pra, ky është problemi i madh i shqiptarëve. Që jetojnë me parrulla, jetojnë me histori akoma ai me brigadën e parë. Edhe thot, i thot Gramoz Rushit, po. I thot Gramoz Rushit, hajde na shpëto. Kta. Prandaj ky është mos u merr me ata, unë i kam një pjesë tyre kam miq. Kam ngrënë e kam pirë ujë dhe rakite e shtëpitë e tyre, por nuk ja zgjidhim ne hallet me këtë punë. Këtë punë e zgjidh Aleksandri i Madh. E dini atë nyjen e Gordionit. Po, me shpat. Po, i fut një shpat edhe me bankers e me gjithë e zgjidh. Dhe ka zgjidhje. Ju them, qimpre, këtu ka një zgjidhje thjesht. Shpun ka ujësjellësi i Ballshit, që furnizon pjesë më të madhe të Mallakas me këtë historinë e bankers e këtyre.